105 vota pro, 3 kundër, 8 abstenim, 2 nuk ka marrë pjesë votim. Nga sot Elsa Toska e Fiona Papajorgji janë dy antarët e reja të gjykatës kushtetuese. 105 deputet kanë votuar pro dy kandidaturave të vetme që kishte parlamenti, duke hedhur një hap para në bërjen funksionale të kësaj gjykate që kishte më shumë se një vit që nuk shqyrton të dot asnjë çështje. Por përplasja mes presidentit dhe majorancës ka bërë që parlamenti të ndjek një procedurë të kujdesshme në lidhje me votimin e dy kandidatëve. Kryetari i parlamentit Ruçi është drejtuar së pari me një letër Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për të qartësuar pozicionin e Arta Vorpsit, e cila është renditur e para në të gjitha vakancat. KD-ja konkludon se duke mos u shprehur brenda 30 ditëve që lejon kushtetuta presidentit, kandidatja e parë automatikisht është e zgjedhur antare gjykatës kushtetuese. Në kushtet kur Arta Vorpsi është zgjedhur të shtunën si antare gjykatës kushtetuese, Këshilli i Legjislacionit është mbledhur për të vlerësuar se si do të vazhdojë puna në kuvendi me dy kandidate të tjera. Këshilli është mbledhur dhe ka konkluduar që duke parë propozimet e ardhmë nga KD, duke i referuar kushtetutës, duke i referuar letrës presidentit, duke i referuar letrës që unë i kam bërë KD-s, duke i referuar përgjigjes që KD i ka kthyer kuvendit, duke i referuar procedurës që tashmë do të votojmë, ka arritur konkluzionin që procedura është tërësisht kushtetuese. Por qasja e parlamentit ndaj gjykatës kushtetuese ka krijuar një përplasje të fortë me presidentin. Veç Meta pezulloi procesin për zgjedhjen e një kandidati duke i kërkuar kuvendit të respektojë radhën kushtetuese, që një antar zgjedh kreu i shtetit, një parlamenti e një gjykata e lartë. Por mekanizmi i pezullimit u ignorua dhe të shtunën në Arta Vorpsi u publikua në fletoren zyrtare si antarja e re e gjykatës kushtetuese, ndërkohë që majoranca sulmoi ashpër presidentin Meta. O lum miku, presidenti i Republikës do të çojë në gjykatë kushtetuese bashkëjetuesen e Alibejt. Tani let dalja i zotëria thot, është kshu apo? Kjo është troç. Kjo është troç. Tashmë gjykata kushtetuese ka 5 antare, i duhet vetëm një që të jetë plotësisht funksionale.